Në vijim të kontrollit masiv të territorit me qëllim parandalimin, evidentimin dhe goditjen e veprimtarisë kriminale në fushën e narkotikëve, bazuar në informacionet e marra në rrugë operative se në territorin e fshatit Kropisht në Vlorë, një person posedonte në banesë lëndë narkotike, organizua dhe finalizua operacioni policor I koduar Vllahina. Në kuadër të operacionit të zhvilluar nga seksioni për hetimin e narkotikëve, në bashkëpunim me forcën operacionale në drejtorinë vendore të policisë Vlorë, u bë kapja dhe arrestimi I një 36 vjeçari banues në fshatin Kropisht. Gjatë kontrollit ushtruar në banesën e 36 vjeçarit me inicialet NI, shërbimet e policisë kanë gjetur dhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale rreth 22 kg lëndë të dyshuar kanabis sativa, 2130 fare kanabisi dhe një sasi municion luftarak. Materialet I referuan për veprime të mëtejshme prokurorisë së rrethit gjyqësor Vlorë për veprat penale, prodhimi dhe shitja narkotikëve dhe mbajtja pa leje e armëve luftarake dhe municionit.